Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. E falendrojmë Allahun e madhrum dhe qëjmë selam pejgamberit të bekum sallallahu aleyhi ve sellem edhe të gjithë atyre familjes e ti, shokët e ti dhe atyre të cilët e kanë pasuar rrugën ati burë të madhë deri sot e kësaj ditë edhe ata që vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj edhe mete imam Ebu Davudi, Allahu e pas më shiruar, vazhdon e fletë për sjell argumente për të kundërshtuar fraksionin el-murgjie, të cilët e përkufizojnë definicionin e imanit vetëm në të shqiptuar me besue Zotin një të bareke o tala dhe me shqiptu me goj dhe asë gjë më shumë. E që nënkupton si në bastyre, amelet, veprat, nëzirën, nuk janë brenda imanit, nëzirën për imanit. E sjell në vazhdim një hadith nga Ebu Gjemrët e radiallahu rahimahullah, i cili thë të kam dëgjuar, Ibn Abbasin radiallahu anhu, duke tha. Inna wafde Abdul Qaysi lemma qaddimu ala Rasulillah sallallahu aleyhi wa sallam, emarahum bil imani wa qal. Wafdi i Abdul Qaysit, kur ardhen në Medinë, është një delegacion i njohur, të cilët ka marrë në Medinë, ka funi periudhë i jetës e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka urdhëruar wa amarahum bil iman, i ka urdhëruar me iman, bil iman billah, me besu Allah. Pra i ka thirrë në besim në Allahun alayhi salatu wassalam. E është transmituar në disa variante transmitime këtë delegacion e Abdul Qaysit, i cili ka ashtë njallje në njohur. Por këtë verzion të Ebu Davudit, pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka urdhëruar me iman billah dhe i ka thënë të drunë me imanu billah, e a dini se çka është imani në Allah, besimi në Allah. Kanë thënë Allahu wa Rasuluhu a'lam, Allahu dhe dërguari ti na di. Ka thonë, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Iman është shahadetin la ilaha illa Allah dhe Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammadan Rasulullah, wa iqami salati, me fal namazin, po ita i zekati me dhanë zekatin, osomi Ramadane dhe me agjerua Ramazanin, osomi Ramadane dhe në të otu lëkhumse min e lëmangënemi, me agjerua Ramazanin dhe me dhanë një të pesten nga pasuria e luftës, plaskës luftës. Qëllimi është këto, se këto shtylla të islamit të cilat i ka cikur pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, i ka konsideruar prej imanit. E namazi është amel veper, zeqati është amel veper, agjerimi është amel është veper. Dhanja e një të pestës, së plaçkës i luftës për hirë të Allahot është amel është veper. Andaj, edhe në fillim të tha, dini që ka është imani, e pasaj e zbërthej. Pra këtu vepra fute në iman, dhe të në këtu e në prej imanit. Cikë një vazhdim nga Xhabiri radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam e ka thonë, bejnë el abdi vë bejnë el kufri të tërku sëla. Ta shëve qënë namazin si amel vepër, sa është e rëndësishëm, për të kondërten, lanja kësaj vepre, sa ka pasojat më dha për njërju. Dhe thëtë ka thonë Xhabiri, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Mesrubit dhe kufrit,
është lënja namazit. Mes robit. Bejnë lë abdi, o bejnë lë kufri, tërku sala. Mes robit dhe mes kufrit është lënja namazit. Këtë hadith e cek të bu Davudi, por e transmetan e Tirmidhiu, Nesaiu, Imam Ahmedi, Ebu Davudi, Imam Muslimi, me në ndryshim të vogël, bejnë rëgjëli, o bejnë lë kufri o shirki, tërku sala. Mes njëriut dhe mes kufrit e shirkot është lënja namazit. Hadithet të njajshme kemi edhe të tjera të cilat të regojnë për pasojat të lëva të lanës e namazit. Së fjallë avije hadithi të cilë të cilë Bukhari, Rahimahullah, Allah pas më shëru, me në të reka salat e lë asëri, habita, ameluhu, a i cilë e lënë namazin e qindis pa falë, i janë rënuar amelet e tina. I prishën amelet. Dhe i pratë të sërë t'i ka prishën. Këtu argument dhe të tjera i kanë shtyje uleman të diskutojnë rrëthasajnë nëse njëriju cilë e lënë namaz, a thua e vërtet, ka dalë për dinit, apo ende ka din, ende ka iman. Kanë diskutuar, sepse namazë të gjithë kanë ranë në ti. Prej sahabë, e ranë muslimën, gjenerat pas gjenerate, e ulema pas ulemave, se namazi është vepra kryesore e muslimanit, në jetën e ti, pas shahadetit. Namazi është nuri në zemër të besimtarit. është nuri në fytyrë tina. Është nuri dhe dritë në varrë të ti. është nuri dhe dritë në ditën e kiametit. është vepra e parë me të cilën pyetet, apo për të cilën pyetet robi ditën e kiametit. Vepra e parë për të cilën pyetet robi ditën e kiametit është namazi. Namazin ngritë robin lartë. Namazin është prej ameleve më të forta, të cilat i afalin, i afshini, muslimanit, në gjërnahet të cilat i bërë. Namazin është prej ameleve veprave më të forta, të cilat e përmirësojnë, e regullojnë, e filtrojnë, e gëvendin karakterin e besimtarit. Për vetëmin amel vepër, ka thonë Allah, inna salatet tenha nil fahsha i voli munker. E kjel, il fahsha vë il munker, vërtit namazë, dalem nga il fahsha dhe munker, po këtu në dukrit negative. Po këtu në beset e këqia, namazën ndalën, ndalën më ra, dhe e që është në to e ngritë lartë, në zërë për tyne. Sëndë që flasëm për rëndësinë e namazët, nuk e të projnë. Por,
Po e për sërisëm edhe njëherë se edhe përfëndoj me atë se të gjithë kanë rënë ujti. Se nuk ka vepër më të rëndësishme për besimtarën, nuk ka që i delë diçka për para. Besimtarët pas shahadetit, se sa namazi dhe para namazit. Po në anën e kundërt, e këtu është anë e kundërt të cikni, lënë namazit, nuk ka në mënyrë absolute, gjënah më të madhë, mas kufrit dhe shirkut, se sa lënë namazit. Dhe këte kanë thonë në limatë, me 10 rapitynë. Për dhe të që se kanë thonë, ndoshta kanë thonë me gojë, por nuk është për cilë libra, apo ndoshta ne nuk në ka rritur, apo ndoshta ne se kemi lëzumë. Për dyshë këtë tjetë mendime, këtë limave. Për ata kanë thonë, nuk ka imë sa për ilustrim, nuk ka kush prej u limave që diskutan, që kundrështan. Ate se lënë namazit është gjënahi më i madh që mund ta bëjë njeriu në tokë të Allahut. Madje është më i madh, më i rëndë se sa vrasja. Është më i rëndë se sa vjedhja. Është më i rëndë se sa zinaja. Lënë namazit është më i rëndë se sa pirë alkoholit. Edhe mëkatet e tjera. Tani, pranën lehtë muslimani, me vra muslimani, me dirgja, pranën lehtë muslimani, me pi alkohol, pranën lehtë muslimani, me hungër bishderrit, me vijedhë pasurin e tjetërit, pranën lehtë muslimani, e nuk pranë. Nëse në pranën e mbu këto, dhe haramet të tjera, atëra i duhet të di se lani namazit është shumë me haramet të Allahu, se sa këtu haram apo cilën dhe piti. Nga kja, ulemat, dhe duke bazuar të argumin që të sekën me herët, ulemat, prej sahabe, erën, kanë diskutuar se a thua lënë se namazët në delë për i dini, apo nuk delë për i dini. Dhe i nda në dy mendimet më dha, por nuk kanë diskutuar delë për i dini ri cilë për në alkohol. Për pas khavarit, muhtesit, e që s'kemë punë me ta, sepse ata nuk janë ehli sunnet dhe gjemat. Ndërse ehli sunnet e gjematin, nuk kanë thonë se del për dinit njëri ju i cili për në alkohol. Asë nuk kanë diskutu për atë qështi. Ndërsa për namaz kanë diskutu. Për atë, pra, janë ndarë dy mendimet më dha. Mendimi i parë është se lënësi i namazit e nxjerrë njeriu prej dinit. E tani këta kanë diskutu me vete, e nxjerrë prej dinit një namaz nëse lënë pa arsye, apo e nxjerrë prej dinit nëse lënë disa namaze se një ditë plot nuk falet hiç. Është transmetu nga Omer radiallahu anhu, i cili ka thonë, nuk ka hise në islam, a i cili e lën namazet. Abdullah Mesudi ka thonë, lënje namazet është kufër. Abdullah ibn Shaqiq ka thonë, sahabët e pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, nuk e kanë pa, nuk e kanë vrejt, nuk e kanë konsideruar më mirë më dhamë.
lënjen e asnjë vepre kufër për pas namazit. Nuk e kanë konsideru. E që thash pak me herët, pire në kolët se kanë konsideru kufër. Zinanë se kanë konsideru kufër. Vjidhe se kanë konsideru kufër. Vjidhe e ka dënimin e vetë. Por a i vla jonë një musliman. Konsumu se alkoholit e ka dënimin e vetë. O ka tërdat shkopi simbas imam Shafiut. O tërdat shkopi simbas tre imamave të tjerë. Por është musliman. Ndërsa për lënsën e namazet kanë diskutu a delpidinit, a nuk delpidinit. Për vetëm se në cilë a pëzderu, se delpidinit, kanë thamë, kanë konsideru qështën e lënsën e namazet. Për lënën e namazet që të qëtë pëjdinit, e konsideran edhe me Mahmedi, Ishaku, dhe dhe salimatit tjere. Dhe i marën aqët argumente për balë. Por në anën tjetër, shumica ulemave, e bashkë me ta dhe tri mëdhevet, Hanefit, Malikit dhe Shafit, thonë dhe shumë ulemave tjere. Duhet dalluar lënën namazit nëse e lën me mahim e mahal, se besën si obligim, si farës, heq. Dhe duhet dalluar lënën namazit shka për tacërije, dëmbelije. Nëse e lën namazin për faktin se mahan e bën inkarë, e mahan namazin. Ai, po gjithë sëse ndelpe dinit, sepse mahimi e gjithë pjesët e dinit Allahu, ta zëvë gjelë që avrana dinit Zotit, nëse mahohet, robë ndelpe dinit. Ndelpe dinit. Për pas, nëse është irin e islam, dhe nuk e din, apo nuk është tiri në islam, dhe endës se ka kuptu, nuk është tiri, është i vjetër, a më rrit një ambient, ku kërkën se ka pa të falë, asë kush se ka të rëgu për namaz. Dhe i ka kalu me vite në islam, si musliman, por nuk ka falë. E ma sa viteve, takohet për musliman, dhe i shetë të falë. Ose i thonë e pyytin për namaz, a thë qka është ajë. Pra kë, i tilë për janë shtohet. Për ndryshën, mahusë e namazet, lanëse dhe mahusë e namazet, njëtën ko dhe pjeveje. Sepse ka mahu. Kjo është në vete, konsensus. Por në anën tjetër, ajë që le lënë me për taci, ka thonë, duhet dalluar. Besimtari që le lënë namazën nga dëmbelia, për tacija, e asë gjësën. E nëzënë punë, jo këmë ditë sa të madhë. Si që është një pjesë e madhe, shumë e madhe, e muslimanëve në katër anë të botës, e në misin e tyne edhe shumë shqiptarëve. Të cilët agjerojnë Ramazanin, madje, edhe në valë, e në ditë gatë, e me shumë punë, e lodhje. Dhe me bo me i thonë, me prish namazën, e përpëse agjeran, tjetë në fëtë, ka ca fëmë të shmëte, po të në bësej Zotin haqë.
Dhe rakija alkohol nuk pen, sepse din që është haram. Dhe me judh nuk vjedh, dhe të është haram. Dhe shumë sene tjera nuk i bën, sepse janë haram. Andaj ai ka shumë amile të dinit. Por namazin, pëse se falë, edhe najtet. E që në kuptam, për i tanë. Për që te, kështa gjëmë hurt, mendimi dytë, bashkë me ta tri me dhe hebet, shetseka, ka thonë se kënë nuk dërpe dinit. Ja, ja, nuk dërpe dinit kë. Kënë nuk dërpe dinit. Dhe argumentet e për gjithshme të regojnë, se njerëzit hynë në gjennet, edhe ata të cilët nuk kanë amen pas një gërmi, një grimë se një thërmi iman. E kur? Nuk e më rëndësi kur, më rëndësi është nuk ka vdeka i pabesimtar. Se po të kishtë vdekë pabesimtar, nuk e në gjennet heqë, që s'ka iman. Por futët e në gjennet. Për këto argumente këto, e këty në qanë i ba, kanë thonë, këto argumente të cilat i ka cekë pejgamberi, alejhi salatu wa salam, ose janë për qëllim ai cilë namazin qëllimisht që shtonë, me qëllim zdu më falë dhe më hënë. Ose kanë ardhë për ta shtrënguar shumë çështjen e namazit. E pse ka qëjtë kufër, ka thonë, kufër ka qëjtë, por nuk është kufër i madhë, është kufër në në kufër. E kufërin në në kufër, i bije më katë i madhë. Për atë e kanë thonë, ne nuk për të diskutoj, se është më katë i madhë, ma dje më i madhë që ka mundësi më ba. Ska më katë më të madhë që mund për njeri ju, a më ju e doj për ditit. Në tërësh në selen me demeli për të cëri. Pra gjëna qarë së të dush, por ju pa besimtar. Pas taj që me bo me të, tani kanë diskutu këta me zvete. Në herë që për pas që njerë dhe të më kërkuë, më pënduaj, më jafruë pëndime të tjerë, e pas taj Shafit Mehmet Malikit ka thonë këtë dohet të ekzekutohet nëse nuk këthejet rrugë Zotit. Hanefit ka thonë, jenë nuk e shofëm ashto, ne e shofëm që këtë të burgosit dhe sa të pëndohet të përmirsohet, por nuk bënd të ekzekutohet. Tani, kjo është një pika të shkutra, aje që farë kanë thonë në lëmat, rrëth e lëni si namazit. Por, duhet të ashtojmë edhe një gjallë, kur është fjalla të lënje namazit, shkallë për të atësije, edhe mi ashtu edhe gjehli në mos njohi në dispozitave të fjesë, sa duhet, jo heq, po sa duhet, ne nuk bënë në asë një mënyrë, që të ngutemi e të gjykojnë ndaj atyre të cilët nuk falen e të nxjerrin jashtë prej feje. Nuk është gabim e po. Është gabim i madh e po. Njerëzit nuk e dinë vlerën e namazit. Nuk ka logjik një musliman mi rujt harameve në maksimum e me kry haj, me mbajt Ramazanin ndoshta dhe haqin në kry e me mëhu namazin nuk ka logik por ka logik sepse ndodh me la namazin e pa e nuk ka mëhus nuk ka mëhus Andaj, rruju, e mëse zërë njeri u për dinit, përthuj e gjëna qarë.
fasik, gjenaqar, por jo kafir, pa besimtar. Dhe mos të harrojmë për fond krejt se fetvaja duhet të ndryshoj për një vend në një vend tjetër. Në botën arabe, prej se lindën e anisën e belbëzohën në folë, e mësoj namazën. Dhe rritën e namazën. Në familje namazni, në shkollë namazën, në rrugë namazën, në punë bojë namazën. Ama në shëqëritë tona, ke njerës, të cilët janë rritë, janë pjekur, janë thyrë, dhe në familjen e ty një kur, kërësish dhe rasko. Dhe aty një kur, kërësish ka thonë, se nuk bën pa falë, dhe se lanë namazet e ka këtë pasuj. Kërësish ka thonë. Andaj nuk jam bashkë njëtë njërës. Për deri sa nuk janë njëjtë, edhe fetvaja dohet mos jetë njëjtë. Me rëndësi, lejnë namazet, më këthyje në të qekat se kebo Davudi, ka pasoja të randa. Dhe këtë dohet të kuptojnë muslimat. Dohet një asharu muslimanve. Se të mund është me qenë njeri ju me humani, në rajon, në shëqëri. Më në shpecijë në më maratëshme. Bujarë, trepë, i sinqertë, dhe shumë cilësit mira të më dha, ama ke kujtesë. Se panamaz i ke punë jo e të më keqë, por më keqë se keqë. Nuk themi se dole për i dinit, por themi se jenë te, dhe se pun t'i ke katastrofë. Dhe se, inshallah, në vëvdes për namaz. Këtët një thonë njerëzme. Inshallah, Zotë në vëvdes për namaz. Edhe vërtit të dhimbje të robi fortë. Kërë vdesë pa namaz, në veç janë ti kërë ka cilësit mira. E që jeni pjesë e madhe familjarëve ta, shokëve me gjëve ta. Nga njëherë ua kemi lakmin në etikë, në sildhje. Ua kemi lakmin në bujari, dorlirë. Ua kemi lakmin në sabër e ndurim. Ua kemi lakmin në urtësi, në maturi, qëtë. Kujdesh shumë. Në shumë sana kemi lakmi. Va kemi lakmi në shkencë, në kontribut. Që jepi për shëqëri. Por kur të këqërsh, namazë nuk e kanë. Allahu në zoftë, në drejtoftë. E ta që s'falë namazë, zotë e zoftë. Me falë namazë. Sepse në adhimen, dhe duhet me në adhimen. Ama duhet edhe përnu për me vetë ndjesu. E mja u kujtu njerëzve, e me mësu, se dinja Allah të është përhapur me mësim, me përkujtim, me dhikër, vë dhikër fe inë në dhikër o të nëfëllë muminin. Përkujtaja besimtarëve nga se besimtarët, pe përkujtimit përfitojnë. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.